Ja dola. Ja dolë. Sot përfundon një rrugëtim. Nesër do të nis një tjetër. Un jam gati. E mbaj mend si tani ditën kur për herë të parë erdha në këtë universitet e ula në këto auditore. Sa e habiqme? Atëherë disi e pasigurt. Mendrojen ato të dilja mirë, si që të njëri për nesh. Por ama, plodëshira dhe ëndra për të ardhmen, sepse unë i kisha vendosur. Aleksandër Gjuvani, një emër mjaft i njohur për mua, për qytetin, për mbarë Shqipërinë. Gjuhëtar, pedagog, mësues i mësuesve, sa shumë ka kontribuar për zhvillimin e gjuhës shqipe në shkollën normale të qytetit tim. Sa nderë që universiteti im ban këtë emër. Universiteti Elbasanit është pasues dhe u themelua mbi bazat e shkollës normale, fillimisht si institut i lartë pedagogjik e pas viteve 90 në universitet. Sot ne përbëhemi nga 5 fakultete, duke ruajtur traditën e programeve të studimit në mësuesi, por edhe duke u zhvilluar me programe të reja studimi, gjithëpërfshirëse, formuese. Sot jemi plot 12.000 student, pjesë e një prej institucioneve më të rëndësishme të arsimit të lartë në Shqipëri. Bashkë me personelin akademik, kemi përshkruar një rrugëtim të gjatë, të lodhshëm, por të suksesshëm. Më lejoni sot ju falenderoj për punën tuaj të palodhur, për përkushtimin, për mbështetjen dhe profesionalizmin tuaj. Por kapacitetet e këtij institucioni nuk mjaftohen me kaq. Në këto laboratore, kemi pasur mundësinë të realizojmë ndërthurjen e praktikës me teorinë, ku të menduarit dhe të punuarit janë kthyer në një proces akademik bashkohor. Gjatë këtyre viteve kemi qenë pjesë e organizimeve të ndryshme institucionale, në konferenca, trajnime, kualifikime të vazhduara, në nivel kombëtar e ndërkombëtar. Ne jemi shkëmbyer me moshatare tanë jashtë vendit, kemi njohur institucionet e tyre, stafet e tyre, kulturat e traditat, e ata na ka njohur.
jemi një institucioni ndërkombëtarizuar me mundësi të pafundme për të gjithë. Sot kemi përfaqësuesi tan, e zëri ju ndëgjohet. Kemi mbështetje bashkëpunim. Së bashku ne ja dolëm. Nesër, nis një rrugtim i ri. Ne jemi gati. Ne jemi Universiteti Elbasanit.